Vendimi i gjykatës për lënien në burg të Fredi Belerit ka ngritur tensione diplomatike mes Tiranës dhe Athinës, pakor pasi gjykata e Vlorës vendosi që çështja ndaj kandidatit të bashkisë i marrë të kalojë në juridiksion të SPAK. Ministria e jashtme greke në një deklaratë për mediat e cilësoi si një akt të papranueshëm. Ministra greke thotë se vendimi i gjykatës është skandaloz dhe arrestimi i një kandidati dy ditë para zgjedhjeve nuk tregon shtetës së drejtës. Duke akuzuar institucionet shqiptare për prishje të garës elektorale në një qendër të rëndësishme të minoritetit grek, ministria greke thotë se ky vendim do të ketë impakt negativ në marrëdhëniet e Bashkimit Evropian me Shqipërinë. Pas deklaratës së diplomacisë greke ka reaguar edhe ministria për Europën dhe punët e jashtme Olta Gjaçka. Ministrja shprehet se është thuajse e pamundur të kuptojmë se si miqtan grek kanë të drejtë të kundërshtojnë një vendim gjykate në vendin tonë, kur provat e forta që ata kërkonin janë shumë të qarta. Ministrja shton se të qënurit me kompsi greke nuk mund të përjashtoja të nga ligji si shteta si Shqipërisë. Gjithashtu ajo i kërkon palës greke të përmbajë nga deklaratat që nuk respektojnë institucionet e pavarura të Shqipërisë. Për arrestimin e Fredi Belerit reagoi edhe kryeministri grek, i cili deklaroi se do të informonte institucionet e Bashkimit Evropian për arrestimin e një përfaqësuesi të minoritetit grek në Himar.